Gazetar. Kishe une gazetar. Kolege, dashta mu taku me ty, a muj me bo një termin? Një termin? Po. Prit shoh. Hajde, këqyr një termin të lirë, kur e ki? Nështë sot 5 muj. Qysh? Nëntor, dhjetor, janar, shkurt, mars, edhe një vit, vitin tjetër. Sot 5 muj mu taku me ty, ja? Sot 5 muj. Për bjen më të kolege. Po da? Po e lujnë tash 5 vjetë, bile. Jo, 5 vjetë, po 5 muj muj me bo një termin, kështu me të ngjapshëm. Me të ngjapshëm, shkru mu që aty, po. Vi taku në kur të vjen termini, për kur disin telefon, telefoni se kam me veti. Po, lajmërom edhe një herë se mundet me m'dal naj punë edhe m'ik prej me. Muna mos mu takua, o, po. kolege, sa mirë, po të rrinë, veç bëjna qështu. Po, faleminderit, kolege, po. Shumë mirë, po të rrinë, kolege. Faleminderit. A e po, ai gazetar. Gazetari, thot vetës. Ai, po shkon mu taku me drejtorin. A normale kjo, gazetari mu taku me drejtorin. Drejtori, ej, drejtori. Për çka i thojnë drejtor? Gazetari. Për çka i thojnë drejtor? Normal drejtor. Me ty pajtohem unë. Ti nuk dush mu taku me gazetar pa lidhje. E ka bli një mikrofon 20 euro, kamerën është e ka bli pi hojnav 1000 euro, nër dure e ka bli, qohet vjen e vet drejtorin. Më falni drejtor, çka mendoni? S'ka vakt drejtori me mendu ka punë ma të mëshme. Ka punë ma të mëshme. Mos e ngarko drejtorin. Pe vet drejtorin, drejtorin e infrastrukturës lokale, çka menon ti për këtë gyp? S'po na jep kërkush përgjigje, ka të ka rene dhe ty me të pyt. Jo, zotri Shahini, nuk ka kohë mu marrë me këtë gazetar. Të lumt, të lumt, zotri drejtor. Një duartrokitje ke nga unë, të lumt, edhe një makiato të vogël ta qes me vek në djathë. Bravo, qështu duhet me konë? Gazetar, e pe veti. Më falni dashta mu taku, plus e ka bu kamera më sheft. E ka shti kamerën, këto kështë po gjirej diçka. S'ka ku drejtori mu taku. Kolega u zgjidha, a? U zgjidha. U zgjidha, shumë bukur kolege. Kolege, veç a din që ka thonë ata aty? Që kanë thonë? Në kronikë ju kishin thonë, më në fund i kishin ndimu ekipës. Kishin ndimu? Po. Edhe? E kishin orientu ku me shku. A një a kishin shku, a? Muni me shku, te zotri Muhamet Gashi, është zyrtar për informim. Punon te komuna e vjetër. Do me thoni, pas kanë kry punën. Po ti paramendo, te komuna e vjetër, kur kanë shku atje, ata i kanë thonë shkoni te zyrën e ka këtu drejtori. Kur kanë ardhur këtu, i kanë thonë shkoni edhe një te zotri Muhamet Gashi, zyrtar për informim. Paramendo, hajt ta ndjekim storjen, a i ka thonë që kështu, a nashta po thot kameramoni më ka thonë, se kjo kameramoni është amater është, e po kamerën që ka montu pa lidhje. A prej këtyre, kërkush s'është... Muhamet Gashi, zyrtar për informim. Po ndalë të të tregova si është Ej, kolega, po. Zotri Muhamet Gashi, zëdhënës, që po i thojnë zyrtar për informim, se kanë thonë të njerë zëdhënës, tash po i thojnë zyrtar për informim. Nesër ekipi kuvendit do të vjen te ju, ju lutem, rruhuni, pregadituni, pedant. Përgjigjet sa më të preta, po, jo, kush je ti, natën e mirë, s'mirrem me ty, thuj. Ti je zyrtar i lartë për informim, mos u merr me këtë gazetarin tonë me kamerë të vjetë, 1000 euro dhe me mikrofon 20 euro. Të lutna zotri Gashi, Muhamet Gashi, Viz Meti. Paramendoje, me qitë album ky live. Muhamet Gashi, Viz Meti. A shkojna me pak? Marketing. Marketing! Aty ku ndër shekuj kanë notuar nga të gjitha tokat ilire që të mbushin pak ujë në burimin e zanave, që të shijojnë ujin që të shëron dhe që jetën ta zgjat. Aty sot ndodhet fabrika me teknologjinë më të përsosur në Kosovë, fabrika e ujit Dea. Me emrin e të bukurës Dea, me pastërtinë dhe me kualitetin shërues të këtij uji, me të gjitha të mirat e veta, kalon drejt nga natyra deri në tryezat tuaja. Të gjitha të mirat e natyrës për një jetë të vetme. Uji Dea, shëndet për jetë. Grab it, drink it, love it. American Cola, the true American drink. Çka është një rrugë Oh, jeni duke parë emisionin më të paparë që keni parë ndonjëherë. Që ndonjëherë. Kolega i din shenjat e komunikacionit. Po normal që i di. I din? Një shenjë drejt qështu që është shigjetë çka i vjen? Osht me ecë drejt me vazhdu. Bravo. Majtë, të na është majtë. Jetë për çdo lëvdatë. Djathtë, të na është djathtë. Majtas? Majtas është majtas, kështu. E, a ka naj shenjë n'botë, për shembull, ku shkruan majtas djathtas? Asnjë. Jo, janë me veç është shigjeta. vizatimi aty. Po. E, një rrumullak që është kështu edhe një vi, çka është? Mos me vazhdu. Ndalim qarkullimi. Ndalim, Po, dhe. Shumë bukur, po më pëlqen kolege, quaj një, hallall kuft. Kolege, Po, ngëm, Di, di, koleg. e kom po be një shenjë në komunikacion. Çfarë Nuk shenja? jam të mujtë miron fije kolege Që unë çka t'i tregoj se i di. Shenja është kështu, qëre. Qisha? Vizatoje? Një shenjë qështu është, qëre, ta vizatoj veç pak. Tit, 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 edhe është një farë tenisi qështu, qështu është një grua të luj tenis, a nështë e ka një farë, që kjo, që kjo shenjë të doshur me që, a mund e me di çfarë shenjë është? Asa nuk e di. S'pe di Krejt çfarë- qështu ishe vizatu unë qështu? Tit, tit, original, Qysh kolege. tenis, qysh? Kjo se është tenis, ose është asi, stop, Stop. Ihli stop, bedi, duhet me për favor, për ke, gjithë e kjere pa. Smeralda. Mos është stop dy njerëz mos me ecë. Vija, Po ky tipi pja bën stop, ta dy. është e mundur, kolege, nga, qëre veç pak. A në atë shej po shkruan diçka shumë artistike. Qa? Po shkruan Vergislang, Verken Helsel, en Festle. Se po kesh mëj? A pe të zgjidha? Gjermanisht. Mos më zgjidh be kolege. Çka be mos më zgjidh që ati një ngjon kry. Qyre? Kallxo ma mirë, ma Po kthjell se unë shkruan kuptoj shej. gjermanisht. Hajde. Verkesler, en Që shkruhet, unë e lexoj mirë. Hajde që shkruhet, ver, që shpo thush? Shkruhet marketing. Shkruhet Vergesler, Engel, Ngersler, Ngen. Ose ka din koleg, ver gesler gen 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 gen. Oj kolege, s'po di one. S'po din koleg. S'po di. Jo. Po dit me dalë në televizor, e s'po di me ta thonë një shej. Rebe por zotin kolege, ngëm S'po kolege. din koleg, hajde sqaro më po ta sqaroj Qëre çfarë be shej ngëm, është. ngëm, veç pak. Shenja është Ku ishe e shej? Më fal. Vengges Sler. Shenja është në Suharik. Në Suharik. Në Suharik është shenja. O shenja e madhe, e kanë pyet një burr, ka thonë vëlloj se di, se kuptoj. Apo? E kanë pyet një fëmijë, vëllai fëmija ka thonë se di, se kuptoj. Kolege, shenja, na po jetojnë në Kosovë. Po. Në shenjë do të më shkru shqip aty. Normal. Na më konë Kinë, shumë kinezisht. Pa i shumica e Kosovës janë bartë në Gjermani e kur po vinë këta do. Ja, ja, i në shku se i ka vitë me bo pare, në ka puna për ato. Kolega, las për kopta në aty, kolega. Shenja është aty, na po jetojnë në Kosovë, shenja është gjermanisht. Hala, s'po më i miron fije, kolege. Pa këta Gjermanisë kur po vinë tash janë bo ma mirë për din gjermanishtën se shqipen, a i ke po këta t'jashtit kur po vinë, kur pi folin do fjalë, demek s'po na kujtohen shqipe, ta thonë gjermanisht. Demek anglisht. halus, Po po. halus. Se më Që herët i ata kanë tona thonë, ja u kanë qitë mi kuptu ma lehtë. atë logikë i kanë thonë tash të halus. Para më do kolege, veç një pyetje. Një pyetje po ta bëj. Hajde kolege. Me shku ti në Gjermani. Po, Shenjat në Gjermani, a shkruajnë gjermanisht, a shqip? po gjermanisht normal. Gjermanisht. Po edhe na jena në Kosovë do të me shkru shenja shqip. Duhet koleg. Po s'është e kolege, ekipi unë e kish gjiru, ta ndjekim pamjen vazhdim, shikoje shenjën. Përshëndetje miq të dashur të emisionit Kuvendi. Përshëndetje Blum dhe përshëndetje Genta. Jemi në Suharik. Këtu pranë kemi qendrën e shtëpisë rinore të ndërtuar nga një kompani gjermane. Mirë po problemi qëndron tek kjo pllaka që është shënuar në gjuhën gjermane dhe këtu të gjithë banorët janë shqiptarë. O kesh në Suharik, një shej shumë interesant, e në afër saj shenjë në zebrat, po në shenjë shkruan, Verke Hersle Helfe Her, Helfer. S'pe kuptoj çka i bjen. I kena pyet edhe fëmijët, edhe të rriturit. Më fal, a e kupton çka i bjen Verke Helfer? Një plaku më tha, valloj ogjës, veç në paqinon kur vinë gjermënt edhe një herë kënina me kuptu se na s'pe kuptojna. Edhe një fushë që kishim në zonë. Po tani, ku do lozim ne? Lozim në rrugë, rruga jonë është. Dhe fusha jonë është. Se mbalët fushën tonë apo jo? Ne e kemi zënë ba. Dali, dali. Fashistët janë hajdutët më të mëdhenj të botës. Weiter, weiter.